Kena sa një të dy. Tre. Ha, Italisht, aha, italisht nga Milano, aha. Shqip. Edhe shqip nga Berati. Jo, jo shqip nga Berati. Qa është kralica? O, po qesh. E pa, se nuk du me kam marru me a keni pa Aldon? Po që më duhet? Mos ka nevoj për gjë. Kishte nevojë për prezencën tënde. Me që Stonalde ka kërku që me trajtu njajt si banor tjerë, pe trajton as njajt në së cilin formë. Sepse po bëhet gjithmonë e vështirë me fol për Stenaldën, ej, qysh po fol, ai është i verbër. I verbër po, po edhe bullizues po. Po mër po, mundesh me imitu Brikenën, por me bullizu në idenë që ka pyet ku është Stenaldo, ku është Armaldo, ku është ai tjetri, ai tjetri, mi ja jap një ndihmë, a din turp të kesh Stenaldo, turp të kesh. Me bullizu për mënyrën që flet, turp të kesh, po mune një mërën lojë se nuk është interesant me tentu, me provu, me bullizu Adele preferume apo qysh flet. Mund jeni me strategji dhe me lojë, nxirreni jashtë. Ta shohim qysh po luni kundër saj, ju votojmë edhe na.